Në emisionin e sotëm Ekonomi Plus do të flasim për çështjet ekonomike me ekspertin e ekonomisë Zotin Flamur Keça. Zoti Keça, mirë se erdhët në studiot e Radio Kosovës. Mirë si u gjej, faleminderit për ftesë nga data një shkurt do të filloj në Republikën e Kosovës të zbatohet rregullorja e re e BÇK-së dhe prej tani valute vetme për transaksionet me para të gatshme do të jetë valuta vetme euro. Zbatimi i një vendimi të tillë, një rregullore të tillë, çfarë ndikimi pritet të ketë në ekonominë sot i keqja? Po fillimisht doja të thoya që zbatimi i vetëm një valute të vetme në Kosovë, që është euro, është e para pas po kur është adoptuar kushtetuta e Republikës së Kosovës. Në më thonë nga dita kërë është të pru kushtetuta Republikës e Kosovës, me nenin një mlet është para por që në Kosovë dhe në ekonomin, apo transakcionet ekonomike në, në tregun e Kosovës, ta kjetë vetëm një valutë unike e ajo është euro. Arsyët pëse nuk është zbatu dhe nuk është implementu dhe më thonë neni i kushtetutës janë të ndryshme. Besoj që një pjesë e arsyët e shkojnë në pushën politike, e cila paka shumë ka amortizu disa veprime të subjekteve apo institucioneve shtetërore të Kosovës. Është mirë po ashtu me bëllën i falloj biografie si çfarë kanë ndodhur si ka vepruar ekonomia në në pjesën veriore të Kosovës. Dhe edim në pjesën me shumicë serbe, me dhe në shumicë serbe, po në pjesën me shumicë serbe, ku e dim që para prakisht para disa vjetë kam funksionuar disa banka, të cilat kanë qenë banka serbe, të cilat po supozoj që kanë përdorur në transaksionet e tyre bankare edhe dinarin si valutë, si do dinarin, si që ka qenë kësos kometohiska banka, është të qujtura bank, dhe banka komerciale. Në më thonë ka qenë një periud mjaftë e gjatë kohore, në të cilin është përdor dinari si mjetë pagese në transakcionet zyrtare bankare. Dhe vazhdon të përdoret ende zot i keq. Dhe sipas gjitha gjose ai vën të vazhdon ende të përdoret, po për them, përkundër asaj që me kushtetut, po edhe me ligjin mbi bankën qendrore të Republikës së Kosovës, është e para parapar që mjet i vetëm valutor në sistemin e pagesave të jetë euro si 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 mjet zyrtar. Përse është lejuar deri tani të shkelet një nen i till zoti keqa përse është lejuar të funksionojë edhe dinari si mjet pagese në këto vendbanime, jo vetëm në veri por kemi graçanicën që është në qendër të Kosovës për kët do të thonë mos batim të realisht o po e kushtetutës mund të fajsoj pjesërisht institucionet politike po ashtu edhe institucionet shtetërore të cilat kanë qenë të ngarkuara me licencimin mbi dhe adoptimin e rregullativës e cila e rregullon kët fushë Prandaj në këtë drejtim unë e përmenda që një kod gjatë, që ju jo e përmendët edhe sot e kësaj dite do të thonë funksionon dinari, por megjithatë po shpresoj që institucionet politike, institucionet e shtetit e kanë pas një konsulencë pak a shumë me institucione ndërkombëtare, se është e domosdoshme në momentumin në të cilin gjendemi ne që 20 ditë disa vite, që disa veprime që janë shumë të rëndësishme tip bashkoordinojmë me partnerët tonë ndërkombëtar. Prapë, po them, kjo është dorë nga adoptimi i, kushtetutës së të të zbatohet ky ligj apo kjo rregullore që në treg të ket vetëm një mjet pagese zyrtare. Unë e përshpresoj që në këtë drejtim Banka Qendrore e Republikës së Kosovës nuk ka rënë pre institucioneve politike apo institucioneve qeveritare dhe nuk ka rënë në ndikimin e tyre sepse Banka Qendrore e Republikës së Kosovës është një nga institucionet më kredibile dhe më më të rëndësishme në sistemin ekonomik monetar në, në Kosovë. Andaj unë po shpresoj që Banka të Qendrore e Republikës së Kosovës, e cila e ka adoptuar këtë rregullore për operacionet me para të gatshme në në Republikën e Kosovës, e ka bërë në mënyrë profesionale dhe duke mos i ndikuar nga institucionet shtetërore. Nëse ka ndodhur kështu aty rre në shumë e e pashëndës këtë veprim dhe adoptimin e kësaj rregullore sepse vendos një rregull në tregun financiar në Kosovë por a do ke të ketë vështirësi në zbatimin e saj zoti keqja dhe a do ke të ketë reagime kemi pasur tashmë edhe reagime të bëjes për një gjë të tillë pse tha që duhet me i bashk koordinon veprimet ideja është që dosh paraprakisht të njoftohen edhe institucionet e bashkimit të Evropian dhe institucionet të cilat merren me këtë fushë veprimtari që të njoftohen sepse edhe ti bindin ata realisht se Kushtetuta Republikës e Republikës së Kosovës po shkilet me vite apo me, me dekada. Edhe do të them tani si mas informatorëve të mia në tregun e, e pjesës veriore të, të, Kosovës, me tregun e veriut, sa e di unë nuk funksionon një bankë serbe. Banka që e përmenda ma, ma heret Kosovës ka me të iska banka, po mduk t'ju ka ma licenca, edhe pse nuk e di se a ka qenë, a ju ka nënështru a edhe në së bankës qëndërojtë të Kosovës, me sa di ju në jo, Ndërsa sa për këtë komercial na bankës, e cila ka pas një emër të kesh në kohën e Miloševićit sepse ka qenë trezor i i drogës, i armatimit, e do të thon këty në marifete të këqija, kjo bank është blerë nga NLB Banka e Slovenisë dhe po ashtu si mas informatave të mija, fatë kjo bank me siguri për arsye të shumëta, ka paralajmru mbylljen e filialave dhe ekspoziturave të saja në mitroizën e veriut, por edhe në pjesët tjera, në vendbanime tjera ku gravitojnë popullat më e madhe, më e madhe serbe. Pra ju si e parashihni zbatimin e kësaj rregullore, a do të ketë reagime prej serbëve në këto zona apo jo? A do të rezistojnë ata që të adaptojnë euron si mjet pagese? Po, fatkeqësisht serbët apo minoritetet në atë pjesë duhet të jenë të vetëdijshëm që jetojnë dhe veprojnë në Republikën e Kosovës dhe duhet të nënshtrohen kushtetutës dhe ligjeve të adotuara nga kuvendi i Republikës së Kosovës. Unë besoj dhe ju bëj thirrje popullatës serbe në në pjesën e veriut dhe kudo që janë që veprojnë dhe jetojnë në Republikën e Kosovës, që ta pranojnë me shumë gentelles, sepse nëse ata në shtëpitë tyre apo në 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 banka mbajnë dinarin serb, duhet ta dinë që dinari serb tyre 3 viteve të fundit ka pas një devalim të lartë, apo më mirë të themi, inflacioni në në Serbi në këto 30 vite fundi, do të them prej vitit 2020 deri në vitin 2023 ka qenë 35%. Dhe është një ndër inflacionet më të mëdha në Evropë, apo ma mirë më mirë me thon, hyn në inflacionet më të mëdha në me disa shtete të Evropës juklindore, siç është Hungaria, Çekia dhe disa shtete tjera të cilat nuk janë pjesë e eurozonës apo të eurosistemit. Kështu që 35% e inflacionit që ndikon realisht në paranë të tyre është domethënë e gabueshme nëse i mbajnë në, në, në atë valutë në dinar. Ata aty ju kujtohet ata... Të... sidomos gjeneratorëve të vjetra ju kujtohet që në kohën e Jugosllavis edhe dinar të cilat kanë qenë edhe pse kanë qenë valutë legale në ishë Gustavin, me gjithate edhe në Shqiptarët, po edhe Sërbet, dinarët i kemi konvertu më rena, më rana minutu i kemi konvertu në valutë të fortë, aso kuve në markën gjermane apo se si, apo në valuta tjera, në mënyrë që ikum të ikum rrezikut të humbjes së fuqisë blerëse me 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 atë valutë. Kështu që do një bëj apel popullatës serbe që ta pranojnë me shumë gentilitet, në mënyrë shumë gentlemane, pa ndonjë reagim të keq, sepse unë e konsideroj që shkon në favor të tyne mbajtja dhe kryerja e transaksioneve nëpërmes euros, që është mjet legal në Republikën e Kosovës. Zoti Keqa, kur jemi tek Veriu, kjo pjesë është konsideruar gjithnjë as i uaz uh, e krimit, si vendi krimit dhe informalitetit. Madje atje nuk është paguar as një shërbim publik, duke filluar as nga energia elektrike dhe shërbimet e tjera. Si e shihni ju gjithë këtë pjesë, a do të mund të shtrihet kontrolli i shtetit edhe në atë pjesë, duke përfshirë pra pagesat e rrymës? ta shpillimin e zbatimit të një valute të vetme, si e shini gjithë këtë zhvillim. Unë e përmenda që është në favor të popullatës serve në, në, në atë onë që ta përdorin eurën si valutë të tyre, qoftë edhe të në ruajtjën e tyre, në shtëpit e tyre, apo qoftë në bankë në kursimet e tyre me fjallë tjera, sepse ju shkën në, në përfitem. So, e për këtë shtërirje së them këtu rregullativa dhe kushtetutës së Republikës së Kosovës në në pjesën veriore, unë mendoj që edhe në këtë drejtim popullata serbe do të përfitojë, sepse ata deri më sot jo që janë trajtuar barabart në raport me popullatën e përgjithshme shqiptare në Kosovë, mirëpo kanë pas edhe dhe ato privilegje do të i mbajnë. Mirëpo me ndërtimin e legjislacionit kosovar dhe dhe pranimin e tyre nga ana e serbe un shumë presoj që do të ketë përfitime për ta sepse ata mund të vjelnë edhe fonde të ndryshme nga bashkimi evropian të cilat mund të dedikohen zhvillimit ekonomik të pjesës veriore të Kosovës, e cila do mos dëshmë rënsht në ngritjen e standardit dhe të jetesis së populatës, populatës sërbë. Zoti Keqa, jemi në prag të shënimit të përvjetorit të pavarësis Kosovës, si i vlerësoni gjithë zhvillimet për këto 16 vjetë, zhvillimet ekonomike të vandit tonë? A mendoni se ka pasur po përparim, a mendoni se ka mundur të bëhet më shumë, ka pasur po ngecje, si i vlerësoni zhvillimet në këtë sferë? Po për të analizuar zhvillimet ekonomike të cilat ka ndodhë në, në, Kosovë për këtë periud 16 veqare, që nga shpallja pavarësis, na duhet të jemi edhe kritik në aspektin negativ, po edhe kritik në aspektin pozitiv. Duhet të them që ka pas zhvillime edhe pozitive, mirë po ka pas edhe zhvillime negative. A ka mujtë dhe do të, do të ishte më mirë sot gjendja ekonomike në Kosovë e bashku me të edhe të qytetarëve të Kosovës pa dyshim që po. E unë shpesh e shpreh në një fjali që jam xheloz pa papërmirësueshëm në drejtim të asaj që kemi shumë më qenë shumë më në aspektin ekonomik, sepse duke ose nëse i bëjmë një krahasim shteteve vecine, si për shembull e marrë si për Maqedoninë. Përse Maqedonia të ketë reforma, të ketë zhvillime e tjera e tjera, më të favorizuar dhe më të mira në krahasim me Kosovën, kur Kosova ka pas ka potencial, ka njerëz, ka profesionist dhe ka kapacitete ekonomike që të zhvillohet dhe çka është më e rëndësishme që qytetarët dhe institucionet e shtetit ta duajnë më shumë shtetin. Unë shpesh kam bërë kritika edhe në të kaluarën po bëj edhe sot për institucionet shtetore për çeverit, sepse shpesh herë janë sjellur egoist me kompetenca dhe përgjegjësi të cilat i kanë bajtur. Do të thonë përkundër mundësive të ofruara ata nuk kanë vepruar 100% në drejtim të zhvillimit të shtetit të Kosovës dhe përmirësimit të jetës së qytetarëve të Kosovës. Por një pjesë të mirë të kohës ata e kanë shfrytzuar për qëllime apo interesa të veta të veta financiare. Dhe kjo ka dëmtuar padyshim padyshim Kosovën. Unë shpresoj që ekonomia që është dosh së paku të bëhet në ekonomi, edhe nga çeveritë e kaluara, por edhe nga çeveria e tashme, është që të ndryshojë struktura ekonomike e Kosovës. Çka nuk kuptoj me strukturë ekonomike? Ne jemi kryesisht një shoqëni konsumuese, një shtet konsumues, i cili vetëm harxhon para, por shumë vështirë i krijon parat. Andaj mundësia më më e mirë ka qenë që strukturën ekonomike të ndryshoj që të bëjë zëvendësimin e importeve me prodhime vendore. Dhe ka qenë shumë e thjeshtë, është një formulë shumë e thjeshtë. Ka sektor në bujësi, në në shumë sektor ku kemi mujt me një non shall shum, shum, me shumë shumë non shallons bë zaventsimin e produkteve të importuara me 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 prodhimin vendor. Kjo kishte qenë indikatori kryesor apo detyra kryesore e çeveritarëve që detyrojnë këtë ditë. Kan pas instrumente sepse çeveria me siguri që nuk ka po, instrumente të, të mjaftueshme për të për të ndikuar, për të jap orientim apo ka një zhvillim ekonomik në të cilat përfshihen subvencione, stimulime të ndryshme ku ta po po thon fatkeqësisht as çeveritë e kaluara asë kjo qeveri nuk ka të regu afinitet për të ndryshuar strukturën ekonomike, ekonomike të Kosovës. Për të ndryshuar strukturën ekonomike, institucionet qeveritare duhet të kena disponim e resurse njerëzore, në më thonë profesionist, të cilet kanë kompetencë dhe kanë përvoj në drejtimin e dukuri o këtune, tham, fenomeneve, fenomeneve të këshia në Kosovë uonë këtu ekspertiza çeveritën në të kaluarën por edhe tani ajo marr para syh mendimet e ekspertëve dhe o, rekomandimet e tyre Unë tham me plot kompetencë që shumë pak janë marr mendimet e profesionistëve kompetenca e profesionistëve të cilët kanë qenë të pavarur në dhënjen e ideve dhe opinioneve të tyre përkundër asaj konsideroj që ka paraqit një rrezik ndaj çeverive dhe të atyr që më erë edhe të çeverisësarme nëse jepet një qendrim kritik me qëllimin më të mirë që të përmirësohet jeta ekonomike në Kosovë atëherë çeverit apo njerëz të caktuar të saj e kanë pa po këtë si rrezik të tyre, por duhet ta kuptojnë që pa njerëz me kompetencë, njerëz profesionist, njerëz që kanë integritet, njerëz që kanë përvojë, asnjë çeveri nuk ka gjasa që të çojë proceset ekonomike përpara. Ju e përmendët zoti keq se ne kemi mundur të bëjmë më shumë duke e bërë krahasim sigurisht me Maqedoninë e Veriut, por Ne jemi thirur gjithë një tek fuqia e lirë punëtore, tek kuadrot e shkolluar, Ndërkohë, tash kemi i liberalizimin e vizave, shumë shtete madje janë hapur edhe për punësim, si që është rasi i Gjermanis, shumica e ekspertve, por edhe të tjerë janë duke synuar shtetin e Gjermanis për të punësuar, a por rëzikojmë ne të humbim fuqin e kualifikuar punëtore, edhe të mbesim edhe pak pa. të pa. potencial që e kemi konsideruar në të kaluarën realisht ky potencial, do të thonë, ka qenë i pashqyzuar, po ky kë, ky fenomen është proces normal. Kjo ka ndodhur me shtete të tjera, të cilat ju kanë hjek uh, liberalizimi i vizave. Po mendoj për shtetet e, e Evropës juglindore dhe i Shqipëris, do të thon se si cilin nga këto shtete kanë kaluar në për këto procese kur të liberalizimit të vizave kur punëtorët potencialet qoftë ato të shkollueme apo të uh, pashkollueme e kanë parë rrugën e jetës së tyre, perspektivës së tyre në në shtetet e bashkimit evropian. Kjo do t'i ndodhë dhe Kosovës. Mirë po, atëherë, nëse veç ndodhë që me të vërtet të upim një fuqi punëtore e cila është e domosdoshme për tregun e Kosovës dhe për Kosovën në përgjësi dhe me një pages e cila ka qenë ndoshta jo e lartë për kushtet tona, po me gjithate ka qenë një farë loj pagese optimale, atëherë do të shohim se çfarë gabimi trashanik kanë bë çeverit apo çfarë gabimi trashanik po bën qeveria. Dihet me filli që çeveria detyra primare apo kryesore se cilës çeveri në botë është që të zbus papunësin. Qeveria nuk i zbut papunësin duke kryuar vetë vendet të punës, si që kemi tani një... një, një... një projekt super puna që ka subvencionuar pagat e punëtorve të rinë, në një periudhë të caktuar kohore sa mendoni se ky projekt ka ndikuar mbase në, në uljen e papunësisë në Kosovë? Po realisht ajo pak nuk nuk besoj që ndikon shumë në, në përqindje të madhe, ato janë projekte të përkohshme, të cilat nuk do të thonë që në projekte afat gjat kanë sukses, ndoshta për një numër të caktuar të atyre që i kanë marrë këto subvencione, 10-15% ndoshta e kanë fituar të drejtën apo besimin tek pundonsi që me vazhdu matutje, por pjesa më e madhe e tyre në besoj që prapë do të jenë në tregun e Kosovës të pa pun apo duke tentuar që të marrin rrugën e emigrimit dhe të punsohen diku në vendet e Bashkimit Evropian, ku siguria çfarë do të thotë ajo është më e madhe se sa në Kosovë. Zoti Keça, zhvillimet politike sa so mendoni se po ndikojnë në përgjithësi në çështjet ekonomike? Kemi pasur gjatë viteve të kaluar zhvillime politike në veri të Kosovës që përveç tjerash kanë ndikuar edhe në dëmtimin e imazhit të Kosovës, edhe tek investitorët e huaj. Tregu i Kosovës është i vogël, kemi rënje të investimeve të huaja nga viti në vit. Si do duhet qeveria të angazhohej që ta bënte prapë Kosovën një vend atraktiv për investime të huaja? Relacioni i politikës me ekonimin qëndron në raport të drejtë. Në më thonë se politika është e qëndrushme, shtetë është stabil, atëherë edhe investitorët e jashtëm shprehin dëshira dhe volnet për me investu në atreg apo me bashk investu me bizneset të cilat janë, në më thonë, prezente në momentin. Andaj duhet pasë për asy që kjo është një qashtë që shumë shumë rëndzi, ju vetëm për një shtetë fragjell ekonomikë si është Kosova, por kjo është më rëndësi edhe për shtetet që pa edhe për shtetet e njohura botërore. Nëse ka një luftë dikun në ndonjë rajon me dy dy shteteve të forta, padyshim që kjo ndikon edhe në zvoglimin e investimeve të huaja, kështu që kjo, domethënë ka qenë prezente për këto 22 dy vjet edhe në Kosovë, sepse kemi pas në vazhdimsi koh pas kohe probleme politike të shkaktuara fatkesish nga popullata pakis në Kosovë, e cila po them e sapo do të dilte më mirë që të nje rregullativën dhe kushtetutën e Kosovës, sepse në fund rezultati i tyre do të jetë më i mirë se se sa so. çë pretendojnë ta kenë nëpërmes nëpërmes reagimeve jo të arsyeshme. Edhe tek ta duket se ne kemi ka politika zoti Keça, nuk është se edhe ata vendosin vet për fatin e tyre, shpesh janë të ndikuar nga partia serbe drejt për drejt. Fatkesisht, fatkesisht keni të drejtë se vëdia dhe mendja komunitetit e komunitetit serb në pjesën e Veriut në Mitrovicën e Veriut është them 110% i nga politika serbe e Beogradit. Kështu që e mira as mirës po them do të ishte për ta që ta ndijm veten si qytetar të Republikës së Kosovës, të cilët kanë privilegje më shumë se qytetarët shqiptar, sepse kushtetuta e Kosovës është përgatitur në formë të tillë, dhe të harrojnë politikën dhe ndikimin e politikës serbe të Beogradit në emocionet, në veprimet e tyre, sepse ata e dinë nga e kaluara historike që ata nga Beogradi zyrtar gjithmonë janë përdorur vetëm si mosh për realizimin e interesave të pushtetarëve serb për të qëndruar sa so më gjatë në pushtet dhe për të zhvatur shtetin serb. Kështu që apeloj aty që ta ngrihin dijen dhe të bashkëveprojnë të bashkëpunojnë me institucionet qeveritare të të Kosovës. Sot i keqa edhe një pyetje të fundit sa i përket të strategjisë, një strategji e kombëtare të zhvillimit ekonomik. Kemi pasur disa herë tentime, dokumente, por që nuk kanë gjetur zbatim në praktik. Kjo qeveri nuk po tregon ndonjë shenjë të hartimit të një plani strategjik zhvillimor si do të duhej të vepronte në këtë drejtim a i nevojitet Kosovës vërtet një strategji e zhvillimit pa dushëm jo vetëm Kosovës, po se si jetë shtetë normal, i nevojit një strategji, strategji e zhvillimit. E meta më madhe kësa qeverie, që ndronë mund të strategjia ekonomike. Nuk kanë do një strategji, nuk kanë do një projekt të madhë, bilionën nuk kam parë do një me disa përjashtime, do një projekt të madhë ekonomik, i cili do me thonë do të bën Kosovën më të fort ekonomikisht, dhe një kosisht do të zbut papunësin, por papunësin në stazë afatë jo në stazë afatë modeli i ndihmave të kohë paskoshme, kategorive të ndryshme të qytetarëve në Kosovë, është model i cili nuk është i mirë ardhur për shtetin e Kosovës, nuk është i mirë ardhur për zhvillimin ekonomik afatgjat. Se cila qeveri duhet me mendu në mënyrë afatgjate. Qëfar do projekti, qëfar do ideje që ka, duhet të menoj në mënyrë afatgjate. Unë e përmene që mundësia shumë e thjeshtë e thjesht ndoshta me me thon, po unë besoj që edhe edhe në praktik do të ishte e thjesht që të zaventohet importi me prodhime vendore. Kjo do të ishte një fitore tepër e madhe ekonomike për Kosovën dhe dhe shtetin e, e Kosovës. Le të më japin ose le të japin në publik ndonjë propozim se si ka shkuar ndonjë projekt i cili ka funksionuar në drejtim të asaj që po themon, domethënë zëvendësimin e saj. Domethënë këto mungojnë. E përmena dhe ma herët që gjdo qeveri ka nevoj për njerës kompetent, ka nevoj për njerës profesionist dhe njerës që kanë përvoj dhe kanë kaluar shumë, shumë, shumë svida. disa qeveritarë të këti kabineti e kanë në vetë vetë një farloj ignorance, një farloj mos bashkëpunimi. Mas i po flasëm në aspektin ekonomik, po e qështë dhe në teren e, e, aspektit ekonomik, unë shumë pak kam informata, apo në publik ka shumë pak informata, që dalin lidhur me bashkë koordinimin, apo takime të qeveritarve me institucionit e biznesit. Institucionit e biznesit, që le do qofë ajo 3, 4, 5, 6, kanë informata më të sakta, kanë informata të dorës së parë, lidur me problemet të cilat i kanë bizneset në veprimtarin e tyre të përdeqme. I din nevojat e biznese, dhe është patkesit të të mështu, që qeveritarët nuk shprehin interes që në takime të rregullta mujore apo unë kisha bërë dy javore të ken komunikim me komunitetin e biznesit, të marrin inpute, të shohin nevojat e tyre dhe në pajtim me këto nevoja dhe inpute të hartojnë programin për mbështetje të komunitetit të biznesit dhe të ekonomisë së Kosovës në në tërsi. Sot i keqa unë ju falenderoj shumë për këtë intervjist, për kohën tuaj dhe shumë suksese në angazhime tuaja. Mende e qëfë, juaj.